Sipas metodës së Kur'anit, kemi disa lloje argumentesh për ekzistencën e Allahut dhe cilësitë e tij. Cilësitë që mund kapen me mendje. Janë tekstet e Kuranit dhe të Sunetit. Një. Ato dëshmojnë se Allahu ekziston. Në to përmendet fuqia e Allahut, detyria e Allahut e tjerë. Është argumenti logjik. Mendja tregon se ka një Zot. Siç është për shembull fjala e Allahut të rrecuar në Kur'an, em khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. A janë krijuar ata pa krijues apo ata kanë krijuar vetveten? Ky është një argument i prerë dhe i qartë logjik për ekzistencën e krijuesit. A janë krijuar ata pa krijues? S'është e mundur. A kanë krijuar vetveten? S'është e mundur. Atëherë ka vetëm një mundësi. Krijesat kanë një krijues. Njerëzit, qiejt dhe toka kanë një krijues. Dhe ajo është Allahu subhanahu wa ta'ala. Shenjat në gjithësi, dielli, hëna, rrezet e diellit, dita, nata, shenjat në tokë, burimet e ushqimit dhe të pijes, malet, kodrat, fushat, detet, dëmejt, llojet e ndryshme të bimëve, llojet e ndryshme të kafshëve, shenjat dhe në vetet tona, krijimi i njeriu në formën më të bukur, në mënyrë të përsosur, pajisja e njeriu me pjesën e trupit, me gjymtyrët, me sytë, veshët, gojën, mendjen, zemrën, e tjerë. Këto janë shenja për ekzistencën e Allahut, për fuqinë e tij, për diturinë e tij, për urtësinë e tij, për mëshirën, për mirësitë e tij, për madhështinë e tij, për sundimin e tij. Subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu në Kur'an, o fil ardi ajatun lil muqinin, në tokë, ka shenja për ata që binden. Malet, fushat, kodrat, lumejt, luginat, detet, oqeanet, ka shenja në tokë për ata që binden. Dhe në vetën tuaja ka shenja, a nuk shikoni? Ka shenja për Allahun, për ekzistencën e tij, për fuqinë e tij, për diturinë e tij, urtësinë, shikimin, dëgjimin e tij, dhe në vetët tona. Ai që na ka dhënë sytë për të parë, pa dyshim që shikon gjithçka. Ai e ka këtë cilësi, dhe e ka të plotë, të përkryer. Jo si që kemi ne, që kemi të kufizuar shikimin. Shohim deri në një kufi caktuar.
Se shohëm do të më. Kurse ai e shikon gjithçka. Ai që ka dhënë aftësinë të dëgjuarit. Ai e ka këtë cilësi. Se nuk do ta kishte vetë, s'mund t'u japte krijesave. Por dëgjimi I Allahut është I përkryer. Ai dëgjon gjithçka. Se ne nuk arrim gjem çdo gjë. Gjem ca zëra dhe nuk I gjem tjerët. Ai që në ka dhonë forcë, ai këtë cilësi vetë ka të përkryer, ai është I gjithë fuqishëm. Ai ka fuqi për të bërë gjithë shka. Kështu që vetë ekzistenca e njeriut, krijimi I njeriut, është shej, vetë njeriu përmban sheja që të regojnë për Allahun që ka një krijues, dhe të regojnë për cilësit e ti, për cilësit që mund kapim me mendje, për cilësit e tjera përsa I mërën nga tekstet e Kuranit dhe Sunetit. Tëhere, kemi argumentin logik si pas metodës Kuranit. Kemi dhe fitrën, natyrën e pastër. Njeriu me fitrën, natyrën, prirjet e natyrshme që I ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, e di që ka një Zot. Dhe vetëm ai meriton të adhurohet. Ne e ka dhënë Allahu këtë, ne e ka ngulitur në fitrën, zemër. Edhe ai që mohon, e di që ka një Zot. Andaj Allahu thotë në Kur'an, fitrat Allahi leti fatara nasa alejha. Kjo është natyra, shfeja në cilin Allahu ka krijuar njerëzimin, fitra. Është islami, është njohja e Allahut, adhurimi I tij, vetëm. Të adhurua të vetëm pa I bërë shokë. Allahu përmend në Kur'an se dërguari do kanë thënë kundërshtarëve. Qalet rusuluhum a fi llahi shakkun fatir as-samawati wal ard të dërguarit ju thanë atyre wa huwa zda. A ka dyshim në ekzistencën e Allahut dhe në adhurimin e tij vetëm I cili është krijuesi I qiejve dhe I tokës ka dyshim tek Allahu pse e drejtuar në këtë mënyrë sepse njeriu s'mund të ketë dyshim që ka Zot. Ky është argumenti I fetras. Ka të ngulitur çdo njeri, kështu që me I thon kafirit, ke Zot ka, ke dyshim di, ky është argument. Ke dyshim që nuk ka Zot? Ky është argument. Sepse ai e din vetvete, dhe pse e mohon me gojë, e di që ka Zot. Ky është metoda e Kuranit, ëh. E përmend këtë sepse do dal pasaj do t'u sqaroj diçka pasi do përmend metodën e Kuranit në argumentim. Llojet e argumenteve që sjell Kurani për ekzistencën e Allahut. Se ka musliman që i ngatrojnë për ka hoxhollar ose pseudo hoxhollar dhe njerëz që mbahen si ditur dhe i ngatrojnë muslimanët. Kur flasin për argumentet e ekzistencës së Allahut, dhe atributet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Duan që muslimonit të merren me filozofi, të merren me sociologji, të merren me njohuri shkencore, që si pas tyre, pa këto lloj njohurish, pa njohur doktrinat filozofike, pa njohur shkollat dhe doktrinat letrare, s'mund të mposhtësh një ateist. S'mund dialogosh me ta, s'mund ta bindesh ti ata që ka një Zot dhe duhet me ecë në rrugën e profetëve të Allahut. Pra Kurani, kjo metoda e Kurani që është shumë e thjeshtë, shumë e qartë, e kapin gjithë, kjo nuk mjafton për të rrezuar kafirat si pas tyre. Këto mendime I kanë, ka pseudo intelektual, ka pseudo hoxhollar, ka njerëz që
domethënë që janë të librat e Harun Jahjas për shembull e kështu me radhë. Kurse metoda e Kuranit është e qartë, e thjeshtë, e kapshëm nga të gjithë. A ka dyshim në Allahun? Kjo ka qenë metoda e dërguar, kjo janë dërguar, janë drejtuar të dërguarit kundërshtarëve të tyre. Ka patur mohues kafira në kohën e profetëve. Edhe profetët janë përballur me ta. Dhe ne duhet ta zotrojmë mirë këtë metodë, metodën e Kuranit. Se Allahu pranoi ne zbritjen këtë libër. Lloji I tretë argumentimit për ekzistencën e Allahut, argumenti I tretë që sjellim ne për ekzistencën e Allahut sipas metodës së Kuranit. Janë argumentet shiesore. Që I kap me shisa, si që është pranimi lutjeve, emme ju gjibul mutarra I dha dha, e kush është ai që pranon lutje nevojtarët? Njëri bjen halët mëth, s'ka rrugdalje, unë shpresës të mund të ndihmoj njëri, lutë Allah dhe shpëton Allah, rrezik mbytje, rrezik djegje, një smunje pashërushme, ja thonë, mjekë ti nuk bosh më, I lutë Allah dhe shëroj Allah, Ka rast të tilla, këto janë shenja që valçon Allahu njerëzve për ekzistencën e tij. Pranimi lutjeve, atëherë pranimi lutjeve. Mrekullitë e profetëve që ka përmendur Allahu ngarcuar në Kur'an. Kerametet që Allahu ngarcuar u shfaq njerëzve të mirë. Këto gjendje të jashtëzakonshme janë argument e, do të thënë, shisor, prekshëm. Për ekzistencën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë pra, përmendëm tekstet e shariatit, një, ajetet e Kuranit, që dëshmojnë se ka Zot, dhe flasim për atributet e Allahut, argumentin logjik si pas metodës të Kuranit, se janë edhe metodat e njerëzve që sjellin shtrembrime, është edhe fitra, natyra e pastër, çdo njeri e ka natyrë që ka I Zot. Dhe ne ngacmojmë këtë natyrë që ka dhënë Allahu çdo njeri, ka dyshim që ka Zot. A nuk e diti që ka Zot. E ka të ngulitur edhe ai që e mohon. E ka ngulitur dhe vjen momenti kur bie keq, edhe ai thot o Zot shpëtim. Edhe ai Ka tregim, shumë tregime, po nuk ka njëri, dhe më thënë, s'ka njëri që bie keq, vetëm se gjenë, e ka, dhe më thënë, e ka e ndjenë, dhe më zdoshme që me drejtu u Zotit. Dhe janë edhe të dhëna shqisorë, argumenti shqisorë, që përmendë lutja, pranimi lutjeve, dhe mrekullitë e profetëve, por edhe kerametet që Allahu ngarcuar shfaqjesë të mirë. Këto, katë lloj argumentesh. Kë argumente logjik, thamë ne hynë ato argumente logjike të qarta të prera që ka Kurani, por edhe shenjat në vetët tona, në shenjat në gjithësi, si që përmendë Allahu I lartësuar në surën Dhariyat. Tani vim ke metoda tjetër, për të përballur me ateizmin, me materialistat, me kafirat, Ka dhe një metodë tjetër, që nuk që thonë, nuk mjafton Kur'an dhe Hadith. Nuk mjafton metoda e Kur'anit. Ata thonë, dhe ja përshemë, po të lexosh librat e Harun Jahjas, po nuk shiloj që të merë një metodë, as të lexoni. Po të shosh, do shenja, 10 faqe, shifra me dhe më thënë, një faqe, gjysmë faqe me shifra. Për çfarë? Me o faktu njerëzve që ka një Zot. Çfarë duhet të mohojmë? Përse duhen këto lloj stërhollimesh të shumë të holla, që I marrin vesh vetëm ata që kanë studiu, për shembull, astronomi, ose fizik, ose biologi, dhe jo çdo kush që ka studiuar këto, për çfarë?
Për çfarë sjell grupi Harun Jahjas këto shifra astronomike, thot shifra me shpejtësinë e dritës, kaq e aq. Për çfarë sjell? Për të vërtetën më të qartë. Për çështjen më të dukshme, më të qartë që është ekzistenca e Zotit. Imagjinoni njeriu ekziston. Nëse dikush do bënte libër dhe do përmendte shifra të stërholluara për ekzistencën e njerëzit. Njeriu ekziston. Njerëzit e quajnë qesharake. Këto shifra, këto muhabete bëri për çështje tjetër që nuk është e qartë. Po jo për këtë. Se kjo është, a e se pranojmë ne që ekzistenca e Zotit është e qartë? Është afërmendsh. Sa ai që thotë jo, nuk është as e qartë ekzistenca e Zotit, ai s'është musliman. Përderisa e pranon që është fort e qartë, është e vërteta më e madhe ekzistenca e Allahut. Gjurmët e ekzistencës tij janë kudo. Kur ecë dikush në dvor, gjurmët, domethënë gjurmët që lë tregon që ka ecur njëri aty. Kur shohim gjurmët në rër, e kuptojmë që dikush ka ecur aty. Dhe shenjat në gjithësi, shenjat vetë tona, në gjithësi, mjaftojmë si argument për ekzistencën e Allahut. Pse duan ato lloj shifresh? Nuk ka shenja më të qarta se ato për njerëzimin? A ka mundësi që Allahut na lindte peng të njohurive shkencore apo të doktrinave filozofike për të njohur që ka një Zot? S'është mundur kjo. Metoda e Kuranit, a nuk i kemi dhënë në njëri u dy sy? Nëse njëri u do t'ishte bërë rastësisht, ku do t'a dinte natyra, se natyra s'ka logikë, s'ka mendje, s'ka dituri. Natyra qërë është, janë kodrat, janë malet, janë gurët. Së gjellë këto loj sendesh e natyra, s'ka mendje. Edhe kafirët e pranojnë këto. Themi, a ka logjik natyra të japë njeriu të sy për të parë? Ku e dinte natyra se i duhesh i gjallëses sy për të parë? Këtë aparat mrekullueshëm. Si arriti me projektu? S'ka mendje. S'ka logjik. Për shive metodë e kurant, a nuk kemi dhënë dy sy? Syt, si u bën rastisht? Dita dhe nata nuk vinë me rregull? Rrezet e diellit bëhen shkëlqimi, bëhen dita. Kjo shenjë, a nuk është e qartë? A nuk ka ekzistuar gjithë kohët kjo shenjë? Ka ekzistuar. Si u bërë rastisht? Nëse dikush thotë u bërë rastisht, ajo është kokëfort. A di që thotë kokëfort, domethënë mohues i një të vërtetë me kokëfortësi. E di që është e vërtetë, po e mohon me kokëfortësi. Pra si shejtani. Këto janë shenjat që i përmend Allahu në Kur'an, dita, nata, sytë që kemi, shenjat që kemi në vetvete. Po shenjat e dukshme. Dhe këto shenja i kapin të gjithë njerëzit. Këto shenja kanë ekzistuar para se dalë shkenca dhe njëri shkencore. Kanë ekzistuar. Dhe prandaj këtyre që fusin këtë lloj shtrembrimi ke musliman, përhapin atë idenë se ti s'mundesh të dialogosh me një ateist. S'mund të mposhtësh ateistët pa zotruar njëri shkencore. Themi, a nuk ka shenja në gjithësi që të regojnë se ka një Zot dhe në vetët tona që i kapit gjithë njerëzit përfshi dhe ata që nuk njohin shkencë? Nëse thot jo, mohon Kuranin. Nëse thot po, se ne kemi fjallin për këta muslimon që kanë metodë gabuar, po ka. Këto shenja egzistojnë, po egzistojnë. Atëherë nuk mjaftojnë këpër të rrëzuar ateistin. Mjaftojnë. Dita, nata, dielli, hëna, sytë që ne kemi në balë, krimi mashkull dhe i femrës, krimi gjërave të kundërta, gëzim dhe hidrim, mirësi dhe vujtje, jetë dhe vdekje, si u projektu këtë rastisht? Kjo metoda Kurani, që për çdo gjë kemi krijuar çift, thotë Allahu në Kurani.
Këto shenja kanë ekzistuar para se dilte shkenca? Po. A kanë qenë shenjat mjaftueshme këto për të bindur njeriu që ka Zot dhe për të bindur atributet e Allahut? Do thot po. A ekzistojnë këto shenja sot? Po, ekzistojnë. Atëherë, s'pas ka nevojë për njeriu shkencor për të bindur njerëzit që ka i Zot, se këto shenja qarta të kapshme ekzistojnë. Që ata që sjellin njeriu shkencor për të bindur njerëzit që ka i Zot, ata duhet me ngrit veten. Edhe duhet me shtremru dhe metodën e argumentimit. Edhe duhet me fut shtremrim mes muslimanëve. Se shenjat për ekzistencën e Allahut ekzistojnë kudo. Edhe unë do t'u jap një gjë, domethënë një, po të përmend një rast, një çështje, një shembull, të kuptojmë se ekzistenca e Allahut është afër vetësh, është e njohur, dhe nuk ka nevojë për metoda të stërholluar argumentimi. Jo, të argumente e qarta. Këta të shkencës, thonë kështu, ne kemi studiu gjithë jetën, del një fizikant, del një biolog, del një filozof, një ideolog, një sociolog, e kështu me radhë. Thot, gjithë jetën, ja, kam bërë gjithë të punime, kam gjithë të titull shkencor, kam studiu gjithë jetën. Edhe paraqesin laborator, nuk e di se ku e nxjerrin, bëjnë emisione me ta, kam bërë dhe libra. Edhe thot, kam studiu gjithë jetën, nuk ka Zot, gjithësia u bë rastisht. Dhe gjitha idet ateiste që përhapin ta, isa jo nga një kohën tjetër, këto shafirat. Dhe gjitha tekstet muslimore, faktikisht, në vendet tona, janë bazuar në ateizm. Kemi studiu gjithë jetë, thota, njëri u shkencës, dhe nuk ka Zot, u po gjithësia rastisht. Këto u thonë njërëzve, këto u thonë tekstet muslimore, edhe për shkolla, në kjo mësohat. Për dialoguar me njërës të tjilë, a duhet me njohë shkencën e tyre që me imposht me të njëtë mënyrë? Unë them jos, nuk është e domosdoshme. Së është e domosdoshme? Kurse ka muslimon që thotë jo, ti s'mund të sjarësh njërzit, pa e zotruar shkencën, si që së zotron kjo që ka studiu gjithë jetë shkencë. Ti s'mund të bindësh njërzit. Unë them mund të bindësh edhe shumë qartë me metodën e Kuranit. Për shembull, dhe një arë, thotë, unë kam studiu gjithë jetën matematikë. Edhe kam zbulu këto e ato formula dhe probleme matematike. Dhe thotë, mua më ka rezultuar, thotë ai, kam bërë dhe libra, thotë, që 1 + 1 bëjnë 5. Ja pranon njëri. Kush e pranon? A thotë, kam studiu gjithë jetën. Që të i thonë njërzit? Thot, kjo është nga tresa madhe, ti e bo budal, kështë të dy gjithë jeti e bo budal, sepse unë e marrë një mollë edhe një tjetër, dhe të bohen 2, nuk bohen 5. Apo jo? Pa dhe kjo çështje, a i thot, nuk kështë të dy gjithë jetën dhe sytë që kemi në balë e bërë rastisht. Ne i thejmë, unë si u bërë rastisht, se natyra nuk ka logik me dhonë ty sy për të pa, ku e din të natyre se njerëzimit, gjallesave u duheshin sy për të pa. Ne i themi hidrocentralet, stacionet elektrike, rrjeti elektrik, llampa, drita që bëhet. A u bërë rastisht e pranoni ju? Thotë jo, ora ka bërë shkenca, kemi bërë ne, thotë kemi përdorë menjen, qysh u bërë rastisht kjo? Kjo është një nga rritje tonat më dha. Themi atë, kjo nuk u bë rastisht, po dielli, nuk do e quaj rrezet e diellit, nuk do e quaj energji, se është termi shkencës. Dielli, rrezet e diellit, dita dhe shkëlqimi, që vjen me një precizitet, saktësi absolute. Si u bë rastisht? Kush bë shkëlqim më të madh? Kjo që keni bëju apo dielli? Kjo që keni bëju s'është bë rastisht. Po dielli, rrezet e diellit, dita, këto i përmend Allahu Kur'an. Pse nuk është kjo argument më i qartë se ato që sjell Harun Jahja? Kjo është metoda e Kuranit. Që nuk mjafton kjo për të rrezuar kafirat, po u dashka me studiu doktrinat filozofike. U duhet që me i njohë imësisht shkollat letrare. Dhe duhet që idet që sjellin kafirat që kanë bazë ateizmit, mos me i lënë bin tokë.
Po me dalin ide kafirat, duhet I përvishen muslimanët. Këto janë të muslimanët mashtrum, duhet me ngrit veten, ose duhet me ngrit kafirat, do më thënë, ata vërtet studiojnë, ato libret e kafirat dhe I lexojnë, po I kanë përpi një pjesë të devijimeve të tyre, ndjashëm me filozofët që hynë mes muslimanëve, ose ndjashëm me ata kelamistët që përdorin metoda për ekzistencën e Allahut, metoda shumë të ndërlikuara dhe pa bereqet. Ato që ka përmend kelamistët për, domethënë, metoda logjike shumë të vështira. Për çfarë për ekzistencën e Allahut? Dhe seleftë këtij umeti dhe ato që ndjekin seleftë kanë rrezuar se kjo ekzistenca e Allahut është afërmend, është e qartë, është natyrë. Nuk ka nevojë për këtë lloj argumente që keni sjellë ju për mohimin e cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Do vazhdojmë me këtë temë inshallah mësime të tjera. Allahu shpëlbej vetë, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.